sigurisht është problematike qasja e, të themi, marrëdhënia ose ajo që Erdogan po mundohet të imponojë Shqipërisë, por duhet thënë që në këtë histori kaq gjatë misie që Shqipëria ka me Turqinë, kjo është hera e parë, pesa mbaj mëntun, që Turqia i e kushtëzon misin me diçka. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Gjithashtu është hera e parë që Turqia po tregohet gjithashtu kaq bujare. Nuk po dua ta personalizoj, them Erdogani, po Turqia në këtë histori gjatë, 100 vjet shtet, nuk është treguar ndonjëherë kaq bujare me Shqipërinë. Nuk është se kemi parë ne donacione të mëdha turke, është goditur Shqipëria në histori edhe nga tërmetet, mëdha nga fatkeqësi, luftra civile etj etj. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Por ky intensifikim sigurisht përputhet me një agjend. Turqia është një vend i madh, është një vend që ecën me agjend. Duhet bërë faktikisht edhe një ndarje. Nuk është se neo-otomanizmi lindi me Erdoganin ose Davutoglu, që ishte, të themi, ideologu i tij. Neo-otomanizmi është një lloj fryme që edhe gulenizmi e ka, pavarësisht se gulenizmi synon që ta shpërhap neo-otomanizmin, ta asociuar me demokracinë. Pra është një lloj islami demokratik, po themi. Një lloj kështu pajtueshmërie midis feve, një lloj përpjekje për të marrë kalat nga brenda, le të themi. Erdoganizmi dhe vetë Erdogani ka nisur historinë e tij politike me një penalizim. Herën e parë që partia e tij fitoi zgjedhjet, ai nuk u lejuat të bëhet kryeministër sepse ishte i dënuar nga që kishte recituar një poezi islamike në publik. Turqia si një vend sekular nuk mund ta toleronte këtë. Fuqizimi i tij në pushtet ka sjell disa hapa që në Turqi shikohen me alarm, Turqinë e Ataturkut. Pra përpjekja për të futur hijabin në shkolla, përpjekja për të mënjanuar, të themi, dominimin ushtarak, klasën ushtarake, kasën ushtarake, e cila në Turqi është vendimarrëse, është e rëndësishme. Po të themi, ai ka zhvilluar disa varietete diplomacie, dhe këtu na prek ne, të cilat e tejkalojnë demokracinë klasike. Nuk është thjesht demokraci klasike, është bërë demokraci medicinale, demokraci militariste, demokraci sismike, po doni rastin e Shqipërisë, pra e ka diversifikuar qasje ndaj vendeve të ndryshme të Ballkanit. Ndaj Serbisë për shembull, sepse Serbia ka qenë pjesë teokracisë. Ai është qasja e Turqisë është një qasje me investime industriale dhe militariste. Sepse Serbia nuk është një vend ku ka një prani muslimane ose ndonjë lloj qasje të tillë. Në Shqipëri investohet te xhamitë etj etj. Kështu që duhet par pak me shqetësim kjo dhe duhet par themi përpjekja e një vendi, përpjekja e çdo vendi për të ruajtur një lloj pavarësie, një lloj. Megjithatë unë prapë jam i mendimit që po të pyetësh shqiptarin e zakonshëm, kjo që ne po e trajtojmë si një gjëm të madhe, lufta midis titanëve Erdogani, Gyleni në Shqipëri, nuk është aq e prekshme për shqiptarin e zakonshëm. Ndoshta kjo vjen edhe për shkak se unë mendoj se në Shqipëri ne kemi një përthyerje, ndoshta qëllimshme, ndoshta aksidentale, të asaj që përbën realisht devocionin fetar shqiptar ose përkatësim fetar shqiptarëve. Shqipëria përshkruhet si një vend 70% musliman, 20% ortodoks, 20% katolik. Po kjo unë besoj se nuk është e vërtetë. Nuk do ishin prezente. Unë them që nga ata që janë besimtarë, që nuk e di, do të jetë një përqindje e caktuar, le të themi 50% e popullsisë, ndoshta 70% e tyre janë musliman. Po këtu ka një pjesë madhe njerëz që janë indiferent fetar. Po këta sfigurojnë askund. Po Shqipëria përshkruhet kudo si një vend musliman, edhe sigurisht Erdogani trimërohet nga kjo e thotë, po vini një vend vllaun këtu, janë 70% musliman. Kam përshtypjen që nuk i përgjigjet realitetit. Tani këtu ka gjetur një